Përshëndetje miqtë të dashur të televizionit Klan Maqedoni. Sot kemi vendosë të dalim në qytetin e Shkupit në Bit Pazar edhe t'i pyesim qytetarët se qëfar mendimi kanë me ligjin që ka hyrë në fuqi për qeset e plastikës të cilat kushtojnë 15 denar. A pajtojnë këta me këtë ligj, do t'a shohim tani. Përshëndetje, çfarë mendoni për qeset e plastikës tani që kushtojnë 15 denar? Në mund flas për trek, se për qeset e plastikës është shmimi i lartë, shkaku se as rrogat nuk janë hipur, më thonë, nuk kanë rrogat e nalta, edhe për në trek ne duhet punojmë dhe të vazhdojmë ashtu siç kemi qenë. Se pa qese nuk mund punojmë as pak. Shkaku se kemi shumë artikla, edhe nuk mund të shërbejmë me një qese të letras të them ose diçka tjetër. Patjetër ne duhet vazhdojmë kështu ne. Kurse ministria dhe punta ata që kanë vendosur, ne t'ja mendojnë mirë se puna do të vazhdon ashtu siç kemi kënë gjithë. Por të mendojmë nga ana e mirë për ekologjinë që është një send i mirë. Ekologjinë do të shifat një ekologji edhe jashtë ajri që është. Pastaj vazhdojmë të kesat. Kur gjon 15 denar shumë janë. 15 denar, 20 denar e marrni stric. Është vendimi i mirë. Po nuk mund të kon vendimi i mirë 15 dinar në kesë, po duhet të udit arsia për shka nalën kesën. Dhe kush janë shtaj që i nalë kesët, që ato që i kanë për këtë vendimin. Qa inspektorat që do me drejtu t'i shka pun me regulue, ka do pun tjera më madhore që janë. Për shemë në balafaqohemi dhe i përshëndes ato zotri. Në kemi shumë problem, shqitet për ambalon të shqitet, në mënyrë tjegër, nuk paguj, ku zho nuk paguj. Plus shqitën pula, pluma, lepre, para hingë bërës ambalantës. A inspektorata nuk ishe ato zhona që ashtë i detiru për mi regullu që ato zhona. Dhe atë pa pas të ti me largu prej ambalantës ati, që ajo është ambalantë, duke me pas higien, nuk ka higien. Së merë mos a kur kush. Na paguim dhe tezë paguim, paguim dhe tatim shtetit. Ato s'paguim kur zhona. Dhe nëjmorin punë. Në qofë se dojnë me e nalë, le ta nalën, për shumë allati ku prodhon kjesën. Jo këtu në pazarë. Qofë se unë s'kam ku shkoj të abli kjesën, dhe për ne si trektarë në tezë, për mua është ma mirë mështë me pas kjesën. Se e kam hargjimin ma dvogën. Shëndetje, çfarë po mendoni për qeset tani që kushtojnë më 15 denar? Të ne mbi të pazar ne vazhdojnë alame të vjetrën, nuk ju kërkojmë mushterive 15 denar, se 15 denar e shesim 1 kg mo. Edhe me ja kërku mushteris për një kese 15 denar nuk ja ble. Për fatë kese mushterit vinë, sigur ka nartë, edhe shtash nastë. Po ja kërkon 15 denar, na blokomi, me punën tonë blokomi, nuk mund të shtash qëtë shmodë. Edhe kjo është arsia që nuk ja vle. Po me ndojë paketës me morë kur gjona. Êshtë trajta. A është vendimi mirë apo jo? Ja, o besoj mirë, vëlla. Por konsumatorin ju. Mendoni për ligjin qesja plastikës tani që kushton 15 denar? 15 denar? Zgjidhja nuk është pas ashtu që duhet, po do shohmi a do ketë efekt. Kemi shumë probleme tjera për të realizuar, nuk është kjo e kesës për me realizuar. Kemi tjera zgjidhje, mendoj, ashtu mendoj unë. Që ato shka e kanë prëmë vendim, ata ne ta mendojmë, ne s'kemi shka me mendu. Qka me ndoni për qeset e plastikës që kushtojnë? Unë e prënore që ka i shes. Po këta që ka jënë të e bënë, që kitë budalishtin, këto e në budal.
26 vjetë këmë punu në punë të zhovës, 700 euro këmë pas rogën, këmë qelë të eskë, me fitu diçka, sa që më shku vështë vardarë më mbitë, vështë vardarë, e kjo është budalishtinë e madhe, pse? Se ti pa qese, një marullosh, 10 dinar, a 15 dinar një kese, dhe marrë gjatë, ku da është isha gjatën, ku da është isha të mollën, kështë që budalë, tapë 20 dinar, 30 dinar, a si për në mollë i qoqë. A kanë gjithë zgjidhje blirësit me torba? Po ku da që ku ka i po gjithë marrë torba, më nëse se bimë muj me më bajdare, më asojtë. Katastrofë, katastrofë. Ku me shku? Unë e pa punë, shoqja pa punë, fëmija pa punë, ku dhe shkoj? Qëtoni i darë, 4-500 dinarë, edhe ato me të marë gojnë e bukës pigoje. Kjo qka është të bëhë, kështë tjetë nuk e di. Najgole më glupës, su kesi diqë të në pravija, najgole më glupës. Nëse kanë vendosë qeveritartë, unë mendoj që është vendimi drejtë, për shkak ndotjes natyres. A kanë gjithë zgjidhje blirësit me torba? Jo, akoma jo. Është një risi për momentin. Shkjo është ka ndodhën, kjo janë një katastrofë shumë. Ndamë poplit, 15 dinar një kese, kjo është ndamë poplit. Po ndoshta është mirë për ekologjin? Po ndoshta është mirë për ekologjin, po vërdam për poplin është kjo. Për gjepin, 15 dinar, si se qëka të vjenë me ble, 15 dinar janë shumë për poplin, po mëse e kanë vendosë kështë në të aqojnë deri në fund, kështetë kështë në aqojnë, kështetë është ketë kundra popullatës është, vetë do të ndonë të shkatëroje poplin. Për ndryshe nuk ka mirë për poplin, këtë qëtetë. Katastrofë që kemi vendu për ata. Po, shishit plastikës kemi ne. Dhe me thonë edhe këtë janë plastikës i këtë keset. Edhe kjo, plastik edhe ajo plastik. Të është ndalë edhe prodhimin e gjusëve, mëse përni këtë në gjamë përni prodhoj. Më këtë si përni ato, vetëm të kjo. Nuk është vendimi mirë, nuk është i duhur, për shkak se populli ka shumë varfëri dhe ka nevojë për shumë sende tjera dhe më të mira për ata ne. Ne kemi nevojë për trege më transparente, më të rralta, ku nuk keq përdoret tregu ose nuk vjidhet në për trege, ku kemi nevojë për ushqim të pastërt, i cili hyn në Maqedoni pa asnjë çfarë kontrolli. Kemi treg të egër në gjitha sferat, ka nevojë këtë rregullojnë pastaj qeset ose të rregullojnë çmimet e punëtorve, të regullohet pagesa e rogave. Asgjë nuk ka në regull, tash kur në bes të keset, hiç na duhen keset. Mundemi të funksionojmë edhe pa keset.